محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha falenderimet, lavdrimet, adhurimet I takojnë vetëm Allahut të mënduar, të falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, I cili është një dhe I vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe I dërguar I Tij I fundit. Të nderuar vëllezër besimtar, sot jemi në xhuman e parë të këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Dhe padyshim se çdo temë dhe çdo ligjërim dhe çdo fjalë që e themi në shërbim të këtij muaji është fjalë në drejtimin e duhur. Ramazani është një muaj I begat, një muaj I pasur me udhëzime, me mundësi të shumta, andaj besimtarët duhet që në vazhdimsi të interesohen që të përfitojnë nga këto udhëzime dhe të përfitojnë nga rrafshe të ndryshme të përmirësimit të gjendjes së tyre. Në raport me Allahun xhalla xhelaluhu, në raport me vetveten, me familjen, njëri tjetrin e kështu me radhë. Dhe padyshim se njeriu është një qenie e cila mëson forma të ndryshme, por padyshim se një nga format më efikase, një nga format më të mira, më të kapshme që njeriu përmes tyre përfiton mësime të shumta dhe I kupton si duhet është ndjekja e shembullit të duhur, ndjekja e një modeli të duhur. Njeriu kur e shet dikë para vetes se si duhet me qenë, e kupton më mirë se kur I thuhet si duhet me qenë. E në këtë aspekt padyshim se figura e vetme, e përkryer, e plotësuar dhe e ofruar për neve që të jetë një shembull I duhur në çdo aspekt, edhe në agjerim, është Muhamedi alayhi salatu wasalam. Allahu te baraka ve taala thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Në të dërguarin e juaj e keni shembullin dhe modelin më të mirë. Atë Allah e ka dërguar që ai me sjelljen e Tij, me adhurimin e Tij, me angazhimin e përpjekjen e vazhdueshme në përputhje me udhëzimet e shpalljes, të jetë një model I duhur si duhet një besimtar ta kupton fenë e tij dhe si duhet ta zbaton atë në jetën e përditshme. Prandaj të konsultohemi në vazhdimsi dhe ta kemi parasysh gjithmonë këtë figurë është më se domosdoshme. Madje të nderuar vëllezër, nuk mund ta kuptojmë fenë si duhet, nuk mund ta praktikojmë si duhet, nëse nuk është Muhamedi alayhi salatu wasallam shëmbëltyra jon dhe mësimet e tij nuk janë interpretimi I duhur I fjalëve të Allahut xhalla xhelaluhu. Andaj në kuadër të kësaj mund ta ngritim një pyetje të rëndësishme që na ndihmon në ndjekjen e këtij modeli. Si ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Ramazan? Çfarë bënte ai? Çfarë mund të përfitojmë ne nga I dërguar jon alayhi salatu wasallam në raport me agjerimin ton? Ta marrim si shembull çfarë bënte ai alayhi salatu wasallam. Të nderuar vëllezër besimtar, pejgamberi alayhi salatu wasallam me të vërtetë ishte gjithmonë në nivelet më të lartë mundshëm të përkushtimit, të zellshmërisë dhe adhurimit në raport me Allahun te bareke ve taala, madje në raport me të gjitha kërkesat e jetës dhe në raport me të gjitha kategoritë e shoqërisë. Mirë po duat përmbledh disa, ndoshta udhëzime të përgjithshme që e shpërfaqin në mënyrë deri diku të kompletuar këtë figurë, që të jetë më I kapshëm, që të jetë më I afërt për neve dhe ta kemi në vazhdimsi parasysh Muhammedin alayhi salatu wassalam. Fillimisht nderuar vëllezër, ajo që vrehet nga leximi I jetës së pejgamberit alayhi salatu wassalam në Ramazan është një madhërim, një qasje e veçantë, një respekt I dalluar që I dërguari alayhi salatu wassalam ja bën te Ramazanit në raport me muajt e tjerë. Çdo ditë është e veçantë për besimtarin, mundësi për të qenë I mirë, për të kontribuar. Mirë, po ka disa sezona, periudha të veçanta që besimtari në raport me to është ndryshe. E kështu ishte pejgamberi alayhi salatu wassalam.
ende pa fillu Ramazani, ai tregonte një zell të shtuar, si përgatitje dhe kujdes për muajin e Ramazanit. Madje para se të hynte Ramazani, përgëzonte shokët e tij se po vjen një muaj i bekuar, po vjen një muaj i veçantë, po vjen një muaj për juve teje specifik, një kujdes i dalluar i Allahut për juve. Andaj edhe përmendte detalet e këtij kujdesi, ku hapen dyert e xhenetit, e mbyllen dyert e xhenemit, e prangosen djajt. Dhe gjithashtu Allahu çdo nat liron dhe gjykon që robët e tij me emër të përvetshëm të jenë nga banorët e xhenetit, e i liron nga zjarri i xhenemit. Këto zhvillime kaq të mëdha të ndërlozur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shumë përkushtim, me shumë dashuri i përcillte tek shokët e tij dhe përmes tyre tek të njerëzimit ditën e gjykimit. Kishte një qasje me të vërtet shumë interesante ka shikti muaji, e vlerësonte, e madhënonte dhe në vazhdimsi insistonte që të dukej komplet më ndryshe këtë muaj në raport me muajt e tjerë. Prandaj në bazë të kësaj duhet edhe të reflektojmë që të vrehet në sjelljen tonë, të vrehet në gjuhën tonë, në angazhimin tonë, në përpjekjet tona, në këtë atë që ka të bëjë me përditshmërinë tonë, se jemi në një muaj të veçantë, në një muaj më specifik. Dhe kjo sikurse e përmend të përkthehet në aspekte dhe në forma të ndryshme, edhe në raport me Zotin, por edhe në raport me njëri tjetrin, e vetveten dhe botën që na rrethon. Andaj nga madhrimi që e bënte pejgamberi alayhi salatu wasallam ishte edhe fjalët, përgëzimet, po edhe zelli i treguar në këtë muaj. Zotën të nderuar vëllezër, besimtari madhnon atë që Allah e ka madhnuar, e konsideron të rëndësishme atë që Allah e ka konsideruar dhe ka shpallur të tillë. Dhe gjithashtu e trajton të parëndësishme, të pavlefshme atë që kështu Allah e ka shpallur dhe atë që kështu Allah e ka trajtuar. E Allah në mënyrë të veçantë e ka trajtuar Ramazanin. Prandaj a është i veçantë për ty? A është me të vërtet një muaj që ti tash ki qasje komplet ndryshe, një kujdes i veçantë, jo vetëm në agjërim, po në tërë ditën tënde, natën tënde, sjelljet e tëra që ka të bëjë me ty. Nga se madhnimi i muajit të Ramazanit, respekti i veçantë ndaj muajit Ramazanit është edhe tregues i devotshmërisë, është edhe tregues i besimit të drejtë në Allahun te bareke ve teala. Nga ajo që e gjejmë gjithashtu të ndërlozur në jetën e pejgamberit alayhi salatu wasallam, si është ai me Ramazanin, krahas madhrimit, si është pejgamberi alayhi salatu wasallam. Ai ishte edhe i zellshëm edhe në obligimit e tjera të ditës. Agjëruesi të ndërlozur është e vërtet se agjërimi pak e lodh, ndoshta pak deri diku mundet me azbe produktivitetin, por nuk duhet të jetë një agjërues komplet i shkëputur nga jeta e përditshme, komplet i shkëputur nga obligimet që i ka ndaj familjes, shoqërisë e kështu me radhë. Të jetë i dobësuar deri në atë masë saqë njerëz më mëshiru, lënë mos e ngarkoni se është agjërueshëm. Jo kështu. Absolutisht nuk duhet me qenë kështu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte aq aktiv, ishte aq i zellshëm saqë nuk të jepte përshtypjen se është agjërueshëm. Nuk të jepte përshtypjen se nuk ka ngrënë, nuk ka pi gjatë ditës. Kishte një aktivitet me të vërtet shumë dinamik, ishte shumë produktiv, madje edhe me pjesëmarrje në luftë. Lufta e madhe e Bedrit, që ishte luftë e vështirë, ishte një luftë shumë e rreptë, ishte një luftë shumë e rëndë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, u bë pikërisht në muajin Ramazan. Çlirimi i Mekës, një projekt madhor, i rëndësishëm i madh kur u bë pikërisht në muajin e Ramazanit. Andaj të ndërozër, nuk është muaj Ramazan, muaj i dobësimit, muaj i izolimit, muaj i zbejes, por është muaj i aktivitetit, zakonisht produktivitetit, për treguar se neve agjërimi nuk na dobëson. Agjërimi neve nuk na rëndon, nuk na pengon nga krye obligimeve ditore. Por përkundrazi, agjërimi për ne është forcë, nga se të ndërozër, njeriu në realitet nuk është i fortë me muskujt e tij, por është i fortë me shpirtin e tij, është i fortë me zemrën e tij. Ai që ka shpirtin e fortë, trupi pastaj ban, ndërsa e kundërta mund të jetë dikush i fortë në kuptimin muskulor, mund të jetë i fortë në kuptimin e duarve, këmbëve kështu me radhë, po i dopt në shpirt, i dopt në zemër, dhe kjo dobësi ka mu vret çdo aktivitet të jetës së tij. Prandaj agjërimi synon me e forcu besimtarin në shpirtin e tij, në zemrën e tij, dhe kjo është ajo që e përbën
esencën e forcës së besimtarit. Dhe në bazë të kësaj është i zëdhshëm. Në bazë të kësaj është aktiv. Në bazë të kësaj është produktiv. Prandaj të ndërmëzër ta ndjekim pejgamberin alayhi sallam dhe të jemi të zëdhshëm, produktiv, aktiv, dinamik në jetën e përditshme, përkundër faktit se jemi agjërueshëm. Dhe kjo është treguesi më i mirë se çdo adhurim e ndihmon besimtarin në kryen e obligimeve ditore. Nuk e pengon nga produktiviteti, nuk e pengon asnjëherë nga punët e mira edhe nga cilësia në punët e mira. Gjithashtu nga ajo që gjejmë të ndërmëzër në jetën e pejgamberit alayhi sallam në muajin Ramazan, e gjejmë se i dërguari alayhi sallam ishte i kujdesshëm për familjen, ishte i kujdesshëm për njerëzit, po në veçanti ishte i kujdesshëm për disa kategori të veçanta të shoqërisë. Ata janë njerëz të varfër, ata ishin njerëz të dobët, që ndaj tyre pejgamberi kishte një kujdes të veçantë në Ramazan. Kujdese që për shembull shokët e tij që flinin në xhami, nuk kishin ku të shkonin, nuk kishin ku të banonin, ishin shpërnguar nga vendet e tyre, duke ikë nga presioni e dhuna e ushtuar nga populli i tyre, kishin ikë tek pejgamberi me ustreu për me ruajt besimin. Po nuk mund të gjeni strehim shtëpiat e tjera nga se ishin të mbushura me të tjerë. U bënte pejgamberi në strehimin e xhami. Kujdesi vazhdimisht për ta, a ka kush i merr në iftar, a kanë hungur syfër, nga se ishin kategori specifike e shoqërisë. Edhe agjërimi ta jap këtë ndjenjë që ta përjetosh deri dikun dhimbjen atij që nuk i ka mundësitë. Jo vetëm për bukë, po ndoshta për shumë kërkesa të tjera të domosdoshme të jetës së tij. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur se thot Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, ishte njëri më bujar. Ishte njëri më bujar. Mirë po, bujaria e tij në veçanti shtohej, e rritej, e theksohej në muajin Ramazan. Shtohej. Prandaj të ndrodhë ta shtojmë bujarinë, ta shtojmë kujdesin për një tjetrin, ta shtojmë kujdesin për kategoritë e veçanta që nuk janë të pak në vendin dhe në qytetin tonë. Me të vërtet të tregon një dëmshëri, një kujdes që çdo kush ta ketë një iftar, një syfër të dinjitetshëm, po jo vetëm ushqimin, diçka edhe më tepër se kaq. Dikujt i duhen medikamente për shërim, dikujt i duhen ndoshta një ndihmë të caktuar, në një tesh, në ngrohje, çka do qoftë. Le të jetë ky muaj një muaj që me të vërtet na bën më të mobilizuar në këtë aspekt. Një tregim më i shpërfaqur i dëmshërisë tonë në raport me njëri tjetrin, një kujdes i veçantë. E në veçanti ndaj atyre të cilët nuk ekspozohen, nuk kërkojnë, ndoshta duhet ne me i kërkoj ku janë, gjej, nga se ka njerëz që ndoshta nuk kanë, i kanë punë vështirë, po nuk ekspozohen, nuk e shtrin dorën, nuk kërkojnë, e kërkuar nga njerëz që ne ti kërkojmë, ti gjejmë ku janë, dhe ashtu sikurse ata dojnë me ru dinjitetin, tu harrojmë edhe na dinjitetin, mos ti poshtojmë, mos ti nënçmojmë, por t'u japim e ata krenar, po t'i japim e ata të kënaqur e të lumtur me këndim e këtë solidaritet. Prandaj, çdo kush që ndihmon në këtë drejtim, ti ndihmojmë, ti bashkangjitemi, çdo kujt që realisht është dorë e zgjatur e shoqërisë dhe të kategorive të dobta e kategorive që padyshim nuk mund t'ia dalin me tyrat e tyre për t'i përmbushur kërkesat elementare të jetës, që fatkeqësisht kategoritë e tilla nuk janë të pakët. Kjo ishte ajo që dukej nga jeta e pejgamberit alayhi salatu wasallam, ajo që mund ta vrejshë në mënyrë direkte dhe shumë të shfaqur publikisht në jetën e pejgamberit sa gjithmonë e veçantë në muajin e shajtë Ramazanit. Allah na bëf pasues të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Na bëf që këtë muaj ta madhnojmë, ta vlerësojmë, e të jemi me të vërtetë të përkushtuar e të zellshëm me kapacitetin e plot që e kemi në raport me gjithë ato që kërkohet nga një agjërues, edhe në raport me Zotin e tij, por në raport me vetveten edhe shoqërinë pastaj në përgjithësi. Le të jetë agjërimi jonë një dëshmi se çdo urdhën i Allahut kur zbatohet, shoqënia ndihet më mirë. Shoqënia ndihet më e sigurt, më e organizuar dhe më solidare, për treguar se gjitha këto obligime Allah i ka zbritur për të mirën tonë, dobinë tonë, nga sa atij nuk i duhet as agjërimi jonë e as namazi jonë, nga sa Allahu te barekote është i panevojshëm. Nuk ka nevojë Allahu xhallahu ala. Allahu nuk ka nevojë për asnjë nga krijesat e tij, e ne kemi nevojë për Allahun në vazhdimsi. Kërkoni falje nga Allahu, nga sa Allahu është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa tammu taslima ala khairi khalqi la ajma'in nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Të nderuar vëllezër besimtar, sikur që e përmenda figura e pejgamberit alayhi sallam është një figurë më të vërtetë që duhet ta kemi parasysh në vazhdimsi. Ta kemi një shembull që e ndjekim në çdo aspekt. Për ta ndjekur këtë figurë duhet ta njohim, të lexojmë për të, të dëgjojmë. Andaj nga punët më të mira që mund të bëjmë gjatë agjerimit ton, gjatë ditës së natës ton, nga punët më të mira është të lexojmë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të lexojmë thënjet e tij të bukura, të shkurtra, por shumë domethënëse dhe të përmbledhura dhe kuptim plotë. Të lexojmë për jetën e tij, çfarë bën ai, si sillej, si është edukata e tij, si është adhurimi i tij kështu me radhë. Nga se sa më tepër lexojmë për të, pasurohemi, edukohemi, formohemi, ngritemi dhe më mirë Allahun e adhurojmë dhe jemi pastaj edhe më produktiv e më të mirë edhe në raport me shoqërinë dhe vendin tonë në përgjithësi. Në veçantë tash në muajin e Ramazanit. Dhe ajo që mund ta përmbyllim me të nderuar e të shumta janë ato që mund të marrim nga jeta e pejgamberit alayhi salatu wasallam në agjerim është edhe një përkushtim i veçantë, një zell i veçantë që tregonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në raport me dy gjëra në Ramazan. Ajo është fjala e Allahut te bareku teala. Ibn Abbasi e përmend se pejgamberi në çdo Ramazan takohej me Xhibrilin, melekun e shpalljes, ai që ia solli Kur'anin. Ai takoi me të edhe jashtë Ramazanit, po në Ramazan në mënyrë të veçantë takoi për ta rilexuar Kur'anin, ripërsërit Kur'anin, atë që ka zbrit edhe një herë me kalu si duhet, edhe një herë me lezu si duhet, edhe një herë me e rënjos në zemrat i si duhet, do më një përkushtim i veçantë në raport me Kur'anin. E këtë përkushtim pastaj e bartën edhe gjenerat e para, nga sahabët, tabenet, gjenerat e dytë, e tretë, e njerëzit përgjithësi, deri sot e shihni që në Ramazan edhe në xhamia lexohet mukabelja, në namaze bëhet hatme, pastaj në teravi e në forma ndryshme tregohet një farlloj qasje më e shtuar në raport me Kur'anin. Mirë po të ndrozër këto qasjet edhe këto organizime kolektive nuk duhet të na mjaftojnë në raport me Kur'anin. Duhet që sësni për njëve të ketë një raport më të veçantë, një aktivitet të shtuar në raport me fjalën e Allahut xhalla xhelalu. Nga se ky është muaj i Kur'anit. Në Ramazan ka filluar zbritja e Kur'anit. Prandaj ky është muaji i tij të lexojmë për Kur'anin. Çka është Kur'ani? Çka ka në Kur'an? Çka flet Allahu në Kur'an? Ta çelim atë Kur'an e ta lexojmë. Jo të lëshojmë në komente, nga se për koment duhet dije, por ka shumë ajete që nuk kanë nevojë për komente, kuptohen nga leximi i parë, kuptohen nga kuptimi i përgjithshëm si përfaqësor. Ta lexosh edhe për shpërblim në gjuhën që ka zbrit ai që din me lexu. Lexohet arabisht, të bëhet hatme. Lexohet shqip për të kuptuar çfarë Allahu ka thënë, të ndalësh në jetë të caktuara ku Allahu xhalla xhelalu flet për cilësitë e kërkuara, për cilësitë e qortuara, për njerëz të mirë, për pejgamberët, aty ku Allahu flet për vetën e tij, të kuptosh kush është Zoti yt, kush është pejgamberi yt. Të lexosh për xhenetin, të lexosh për xhehenemin, të lexosh shumë gjëra interesante në Kur'an e të kuptosh se çfarë kërkon Allahu prej teje përmes librit të tij. Është me të vërtetë një muaj që duhet të shpallim një kujdes të veçantë dhe interesim të veçantë në raport me fjalën e Allahut xhallahu ala, nga se kështu ishte pejgamberi alayhi salatu wasalam. Të ndërlozër, është privim i madh, ua them sinqerisht, është privim i madh, është humbje e madhe që ky muaj të jetë në raport me Kur'anin si çdo muaj tjetër. Ose një lëvizje shumë e zbehet, shumë e dobët. Jo, le të vrehet me të vërtet, fuqishëm le të vrehet, dukshëm le të vrehet dallimi i raportit me Kur'anin këtë muaj dhe në raport me muajt e tjerë. Qel në Kur'anin, lexoni Kur'anin, dëgjoni Kur'an, edhe pse nuk e kupton, shoj edhe dëgjoje Kur'anin. Tash më ka mundësi edhe me e dëgju leximin e bukur nga lexues të mirë, duke përcjellur me përkthim poshtë. Dyat i ke, edhe lexon gjuhën që ka zbrit, kënaqet zemra me tingullin e bukur të fjalës së Allahut, edhe kupton çka po thuhet. E shumë forma tjera, ku ti e fuqizon raportin tënd me Kur'anin, edhe në kuptim të leximit, edhe në aspekt të kuptimit, edhe në aspekt të punës, e përmirësimit, e pendimit, që e gjen vetën tënde në mangësi në raport me mësimet e Kur'anit. Dhe e dyta që pejgamberi më tregonte një zell të veçantë është edhe kërkimi i natës së Kadrit.
mbyllen xhami, shumë aktivitete tashmë i orientonte në kërkim të natës së Kadrit, një natë e veçantë të ndërozur. Dikush mund të thotë ka kohë për të. Ka kohë për të në Ramazanimi, s'ka kohë më. Nuk kërkohet tash nata e Kadrit, është e vërtetë, po tash përgatitemi për të kërkuar natën e Kadrit. Zotëria e besimtarit në Ramazan shkon duke u shtu, jo duke u dobësu. Prandaj çdo aktivitet, çdo adhurim në këto ditë le të jetë në forcim të shpirtit ton, le të jetë në shtim të gatishmërisë që kur vinë 10 ditë e fundit me të vërtetë të shtohet maksimalizatshmëria në kërkim të asaj që ka thënë Zoti, khairun min elfi shahr, është më e dobishme, më e mirë se 1000 muaj. Andaj kështu besimtari e organizon jetën e tij, kështu e organizon përditshmërinë e tij, mes zotshmërisë në adhurim në raport me Allahun, mes produktivitetit dhe dobiprurjes në raport me qytetarët, banorët, e vendit tij, njerëzit në përgjithësi, produktiv çdo aspekt, dhe zotshmëria e tij shkon duke u shtu, bujaria e tij duke u shtu, e të këtë shtim, padyshim që e motivon dhe e inkurajon lidhja e tij me fjalët e Allahut te barekuhu teala, e kështu në vazhdimsi, deri në fund, i palodhur, i padorzuar, refuzon plagështinë, refuzon zbehjen, ndodh nganjëherë të preket nga tendencën e plagështisë, lodhjes, i lufton maksimalisht, nga se e din se ky muaj është sikur se tha Allahu ayyaman ma'dudat, ditë të numëruara, shkojnë shpejt, ndërsa mundësia për të fituar është shumë e madhe dhe gjithashtu mundësia për të humbur është shumë e madhe. Allah na bëf fitimtar e na ruajt Allah nga çdo humbje që mund të na kushton këtë botë edhe në botën tjetër nga mos shfrytëzimi i dur i këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Allah na përmirësoj gjendjen në çdo aspekt. Allah na mëson që të jemi të vetëdijshëm, mjaftueshëm, të zellshëm, të kujdesshëm dhe syqir mjaftueshëm, që begatit e kësaj sofre hynore të ofruara për neve në këtë muaj të bekuar të Ramazanit t'i shfrytëzojmë maksimalisht. T'i shfrytëzojmë si asnjëherë më parë. Një Ramazan i veçantë e specifik në raport me këtë Ramazanet e tjera, edhe në raport me Zotin, edhe në raport me fjalën e Allahut, edhe në raport me ndjekjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe në raport me jetën tonë në përgjithësi. Allahu u lehtësoft agjërimin të gjithëve. Allahu dhash që në sofrat tona të zbret mirësia, dashuria, respekti ndërsjellë familjar e pastaj edhe fqinësor e shoqëror. Allahu i largoft nga rresat e problemet e shumta që mund të ngulfatin jetën familjare edhe atë shoqërore. Dhash Allahu që në vendin tonë të mbretënon dashnia, respekti, mirëkuptimi, ndihma dhe të na ruaj Allahu xhallahu ora nga çdo tendencë për nënçmim, për buzje, për qarje, e çka do qoftë që nuk i bën derë dhe nuk e ndihmon këtë shoqëri me ecë përpara dhe me i shfrytëzu begati që Allah na i dha të besimit, të lirisë e shumë të tjera. Allah i shëroft të smurit tanë, u alesoft Allah dhimbjet e mundimet, Allahu alesoft familjarë kujdesin për ta, Allahu e ndihmoj çdo të pikëlluar, të mërzitur, çdo që është në probleme, në telashe, Zoti ja largoft të lashtë të problemet. Allahu ja lehtësoft barën e galave e ja ktheft Allahu disponimin e lumturinë në shpirtin, në zemrën e tij dhe familjes së tij. Allahu i mëshiroft të vdekurit tanë. Tërë ata që kanë qenë me neve në syfyre e iftar së bashku nuk e kemi tani, Zoti xhallahu ala i ushqift me begati xhenetit, e ushqim të xhenetit, e neve na mundsof që të jetojmë faqebardh, e kur të vijë koha të vdesim faqebardh, e si besimtar të dorëzuar Allahu xhallahu ala me shpirt e me zemër, e të na mundson që me dashnën tonë të jemi së bashku në xhenet në krye me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله محمد رسول الله.